Lësua. Do të vim. Unë e kesh të kërku me këndu një kongë, me cimë të ta që... Do të vini dhe të drenasë dhe të të apojnë në emisionë, është të ta mënë. E ngoj dënë zonin, po më E ka një kërkes jetër, po nuk e di taki me plëcua jo. Thanë që e ngon dënë gjonin, e ngon nga pak muzik, me na e këndu një kongë. Me në gjas. Ja, as nuk valzej, as nuk se. Një është të shumë pozitiv. Nuk i di, jo s'di me kënu edhe nuk di me valzu, mu që di mora me tregu. Në regull, kretar, nuk më rëqishë, shumëri nuk din. Di bra, nuk e kom tonin, bosin, nuk më shkon zone. Pse ka disa kujde i këtu që dhe se kënë zonin, po kënojnë ka njerë? Po, Ramush i kënën, po në nuk në. Që nuk më falëni. Po do me konkurent me Ramushin. As i Ramushit, as i dëngjonit dhe as i kuj, as kuj tjetë. Kretar, nëse nuk kam pytje ordje dhe pranë. Jo, s'kemi pytje dhe jemi në fund, Për zemërzisht dhe...